shkruan Ylli Pata. Një opozit në një sistem parlamentar ku një palë qeverisë tjetra e kontrollon dhe kundërshton atë, ka përgjithsisht dy linja që përdoren. Protestat që vinë si nisma të shoqërisë apo grupeve të ndryshme të saj duke i mbështetur, protestat e forta politike me një agjend të qartë, si dhe ndryshimet politike dhe organizative të forcave politike për të kthyer në alternativë fituese, por edhe një ndryshim i rëndësishëm politik në vend. Ndërsa ajo që ndodh me opozitën apo me një pjesë të saj që sot kreu një protest të fort në sallën e kuvendit, ishte realisht simbolika një koncepti tashmë prej 10 vjetësh e të bërit opozit. Përmbysja e karikeve të ministrave që në fakt ndodhi edhe në rastin e votimit për të mos njohur Gazmend Bardhin, sekretari i grupit të PD-s, është më shumë se metafor. Është leitmotiv politik i opozitës së Sali Berishës. Një opozit karike është nisi në vitin 2017, kur vendi u bllokua e rrezikoi që të mos shkojë në zgjedhje, vetëm e vetëm që të mbajë në detyrë Adriatik Lalla, krye prokurori i cili në atë vit nuk kishte më mandat që drejtonte organin e akuzës. Gjithashtu është bërë revolucion për të bllokuar vendin duke ofruar një zgjidhje në tavolinë për ndryshimin e qeverisë. Me shprehjen tashmë të kthyer në meme, nuk ka zgjedhje me Edi Ramën, shprehje që tregon pikërisht mjerimin e një opozite, pasi nuk mund të ketë asnjëherë një shprehje të tillë për një grup që kundërshton pushtetin. Deputetët e opozitës institucionale në vitin 1946 nuk thanë asnjëherë se nuk ka zgjedhje pa Enver Hoxhën, edhe pse ato zgjedhje i kontrollonte Hoxha dhe Koçixhoxe, opozita shqiptare i hyri detit në këmbë, edhe pse e dinte se kështu po shkonte drejt vdekjes, e ashtu ndodhi. Pas zgjedhjeve për parlamentin e ri, Enver Hoxha po shkatoi të gjithë parlamentarët që sipas të gjitha gjasave, nëse qëndronin gjallë do ta sfidonin pushtetin komunist. Do ta sfidonin sepse intelektualisht ishin shumë lart se Enver Hoxha, e ashtu ndodhi. Pas zgjedhjeve për parlamentin e ri, Enver Hoxha po shkatoi të gjithë parlamentarët që sipas të gjitha gjasave, nëse qëndronin gjallë do ta sfidonin pushtetin komunist. Do ta sfidonin sepse intelektualisht ishin shumë lart se Enver Hoxha, do ta sfidonin sepse kishin një vokacion perëndimor kundër atij prosovjetik të Hoxhës, kishin ide më të përparuara për zhvillimin e vendit. Sot, ai grup deputetësh i masakruar nga diktatura është pasyra pozitive një shoqërie që nuk identifikohet vetëm me dhunën e terrorin, me servilizmin e ignorancën. Sado Enver Hoxha mund të ketë fansa e njerëz që e ndjekin, shoqëria, për thama intelektuale e saj, është me grupin e deputetëve që pushkatoi diktatori. Ajo opozit, emrat e saj Musineko Kalari, Shefqet Beja, Rizat Dani, Selahudin Toto, Doktor Enver Sazani, janë emra që për shqiptarët kanë rritur një stek të lartë, shumë të lartë. Çdo opozit që ka ardhur e do të vinë nuk mund të arri, jo në aksion, apo lartë qoftë në vetë sakrifikim, por në vizion dhe iden për vendin. Ata nuk luftuan për një karrige pasi nëse do ta bënin, edhe do ta kishin marrë në një mënyrë apo tjetër, por zgjodhën atë rrugë për të krijuar një model opozite, e cila është një xhevair në historinë shqiptare, siç është edhe një gjyle e rëndë në këmbën e atyre që qeverisën, pas asaj masakri mbi opozitën e parë shqiptare pas luftës së dytë botërore. E si mund të ecë përpara një opozit që përmbys karrige i që revolucionit i bën ose për Adriatik Lallën ose për Sali Berishën, të dy njerëz non grata nga qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila grupin e deputetëve të opozitës së parë e ka pasur aleate të ngushtë, pikërisht për këtë i vrau Enveri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.